Ngjarje rënd dhe mamuras, 17 vjeçari ndrojet papritur, dyshohet se era në... Mëngjesin e sotëm në mamuras, dyshohet se aksidentalisht era në kontakt me rrymën elektrike në banesën e tij shtetasi e hë 17 vjeç. 17 vjeçari u dërguan në spital, por pavarësisht ndihmës mjekësore, ai ka humbur jetën. Grupi hetimor po vjen punën për të dokumentuar me prova ligjore rrethanat e rastit.